محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të lartësuar, vetëm Allahun e falënderojmë, vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut Teala. Njëherë dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është i dërguari i tij fundit të krijesat. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë të dërguar, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtar musliman që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër musliman, njeriu në jetën e kësaj bote, në çdo situatë, në çdo rrethon, në çdo kohë dhe çdo vend, ka nevojë të jetë i lidhur me Zotin e tij. Dhe njeriu i cili është i lidhur me Zotin e tij, jeta e tij është më funksionale, jeta e tij është më e dobishme, jeta e tij është më e mirë sesa jeta e tij i cili nuk është i lidhur me Zotin e tij. Sepse një pjesë e njerëzve janë të lidhur me Zotin vetëm kur kanë sprova, kur kanë kriza, kur kanë fatkeqësi të ndryshme. Ndërsa pjesa tjetër që është më e vogël, inshallah jemi prej tyre, janë të lidhur me Zotin e tyre në çdo kohë, në çdo vend, në çdo situatë, në çdo rrethon. Si në kohë të mira, ashtu edhe në kohë të vështira. Si kur kanë nevoja të vogla, ashtu edhe kur kanë nevoja të mëdha. Andaj Allahu subhanahu wa taala, për ata të cilët lidhen me te, për ata të cilët i luten atij, ka premtuar se do t'u përgjigjet çfarë do që ata kërkojnë. Për ata dhe Allahu taala thotë: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Zoti juaj ka thënë, lutuni mua e unë ju përgjigjem juve. Ndërsa ata të cilët nuk i luten Zotit, ata të cilët nuk i luten krijuesit, por u mbështeten krijesave dhe mbesin pa këtë mbështetje në krijuesin, ata nuk do të arrijnë ndihmën as prej krijuesit e as prej krijesave. Po ashtu ata të cilët nga mendja madhësia, nga kibri i madh, nuk i lutën Zotit duke menduar veten se janë të fuqishëm, duke menduar veten se janë të pavarur prej Zotit, përfundimi i tyre i keq është në këtë botë edhe në botën tjetër. Andaj vëllazër besimtar, keni kujdes, në asnjë rrethon, në asnjë moment mos u pavarësoni prej Allahut. Gjithmonë qëndroni të mvarur me Allahun. Gjithmonë qëndroni të lidhur me Allahun. Pra jemi të mvarur për Allahun subhanahu wa taala. Ndërsa jemi të pavarur nga krijesat. Pavarësia në raport me krijesat është e nevojshme, duhet me qenë të pavarur. Në raport me krijuesin duhet me qenë të varur. Dhe ky është dallimi i dy kategorive të njerëzve. Disave që kanë pavarësu veten prej Zotit, ndoshta janë botën varur te krijesat, dhe disa që inshallah jemi prej tyre, janë pavarësu prej krijesave, janë të varur vetëm me krijuesin, me Allahun subhanahu wa taala. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala është afer nevojtarit, është afer ati lutësit kura e lutate. Allahu e shef,
Allahu e dëgjon. Allahu ja din atë çfarë ka në zemrën e ti para se ta çet atë me gjuhën e ti. Wa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Kur të pyesin ty për mua, i drejtohet kështu pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kur të pyesin ty për mua, thuaj atyre, un jam afër tyre. U gjibu dawa të da i dha dan, i përgjigjem lutjes e lutësit kuraj me lutet mua. Nëse kështu kemi kuptu se Allahu na përgjigjet, në lutje tona, në doa tona, atëherë pse dhe kjo hezitim, pse kjo përtacia po kjo dëmbeli edhe nuk po i lutemi Allahot ditën edhe natën. Nuk po i lutemi Allahot për ato që fa ne kemi nevoj e që s'mundet me na i realizu as kush përveç Allahot subhanahu wa ta'ala. Pse kjo hezitim, pse kjo pritim ka që i madhë, kur njerëzit sot kanë nevoj ma shumë se kur do herët dheri me tani për me ju ndihmu Allahu subhanahu wa ta'ala, për me ju dhonë të mira Allahu subhanahu wa ta'ala, për me imbrojt Allahu subhanahu wa ta'ala. Sigurisht se ndoshta disa dhe nuk e kanë bindjen e plot. Andaj kush nuk e ka këtë bindje të plot, atër besimi ti është gjismak. Mos me qenë me bindje të plot se Allahu na përgjigjet në lutje tona, atëhere ka defekt në besimin e ati personi. Dhe përgjigja pra është absolut, Allahu i përgjigjet çdo njerit prej besimtarve. Por ka njerëz që ende ndoshta nuk e kanë kuptuar mirë. O vllazë, si ka mundësi një musliman që bjen shahadet, e fal namaz, e agjeron, e jap sadaka apo zekat, ende me menduar se ndoshta lutna po Allahu s'i apo përgjigjet as po përgjigjet. Dëgjojeni me vëmendje, Allahu ju ka përgjigj armikut më të madh të ti, shejtanit mallkuar iblisit. E ka lut iblisi Allahun fillim? Po e ka lut. Çe i ka thon? Kur Allahu e largoi pej rahmetit, pej mëshirës vet iblisin, sepse ai refuzoi me pranuar hakun të vërtetën, Allahu i tha innaka rajim, ti je mallkuar. Edhe laneti, mallkimi jam mbi ty ka më qen përgjithmonë. E çka i tha iblisi Allahut? I tha o Zot, bënë mua prej atyre të afatizumve, jepu ma fat, me jetu gjatë. Qësa interesant, do me thonë në i malkume, i largum për rahmetit, për mshires tane, të natë këshia të ne i kam, po prap nuk e hupi i shpresën të kallahu, i tha, o Zët, bënë mua prej atyre të afatizumve, jepu ma fat, me jetu gjatë. Allahu subhanahu wa ta'ala, sa i mshirëshëm, edhe është i urt, nga urtësia e tina, i tha, ti je prej atyre që jenë të afatizum, dhe me thonë, dejnë ditën e gjykimit ti kemi jetua. E qysh, Allah ju përgjigj iblisit, shejtanit mallkuar, e s'pi ju përgjigj ka muslimanit. A ka mundësi njëri me mendu që s'pi përgjigjet Allahu? Allahu përgjigjet gjithsesi, por përgjigje e ti është tri lojesh. Dhe këto mos e harroni asnjëherë. E para është kur e lut Allahu, më falni, e para është kur e lut robi Allahun, për diçka. E Allahu subhanahu wa taala i përgjigjet më njëherë. Kjo është mirë. E mirë është kjo. E dyta, e lut robi Allahun për mja plëcu një dëshirë, për mja dhonë një diçka. Allahu nuk i përgjigjet më njëherë, ja vanën përgjigjen. Dhe me qitë do qitë lutje, Allahu subhanahu wa taala e mbron në të ardhmen prej sprovave, prej belave, prej fatkeqësive, prej rreziqeve të shumta. Kjo është shumë më e mirë se e para. Dhe e treta, Allahu as nuk i përgjigjet më një herë, e as nuk e mbron prej sprova, prej fatkeqësive, po ja deponon. Ja ruan që të do që i ka bon këtë botë për botën tjetër ku janë momentet ma kritike, ma të shtira, ma të randa. Kur njeri ka nevoj, mëre edhe për një ndim, apo për një e dhurat qoftë edhe sa kokra e grurit apo e elbit apo e ngjajshme. Dhe në ato momente kritike, në ato fazat pa imaginueshme, që si kemi imaginuar hiç ato, vin dohet lutjet e tua edhe të shpëton Allahu subhanahu wa taala. Kjo është shumë e mirë se e para dhe se e dyta. Pra, secili prej nesh në njërin prej këtyre përgjigjeve jemi, ose në të parën, ose në dytën, ose në tretën. E më e mira është kjo e treta, por kjo e treta don pak vendosmëri, don pak sabër, don pak durim, don pak gajret me bo. Me bo pak gajret, derisa të vjen ai moment, kur do të na gjinden dohet lutjet tona, inshallah kemi të shumta edhe na ndihmon Allahu subhanahu wa taala. Nëse është kështu pra, e kemi kuptu kështu, atëhere
Du të kuptuar edhe një gjë, që është shumë rëndësishme. Janë disa punë, janë disa shkaqe, janë disa sebepe që Allahu më na u përgjigj më shpejt ndahet në lutjet tona. Janë disa punë pra, disa sebepe, disa shkaqe që Allahu më na u përgjigj në lutjet tona. E para prej tyre vëllazën asnjëherë mos e harroni, jo vetëm te doja, por çdo herë, në çdo punë të mirë që e bëjmë është ihlasi, sinqeriteti. Në çdo punë që e bëjmë, nëse nuk ka sinqeritet, nuk ka ihlas, aja nuk pranohet tek Allahu subhanahu wa taala. Do të më kuptuo këtë. Dhe ihlasi, sinqeriteti duhet më na përcjell neve gjatë dos. Pra kur e bëjmë don, kur i lutemi Allahut, nuk i lutemi për më na pa dikush, nuk i lutemi për diçka tjetër, por vetëm për me kënaqur Allahun subhanahu wa taala. Pse kish më thon dikush a kënaqet Allahu kur bëjmë na do? Po. Allahu e don don se doja është çka? Është ibadet. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë e dua huwa al-ibada, doja është ibadet, doja është adhurim. Andaj pra, duke lutë Allahun për nevojat kërkesa tona, të njëjtën kohë kemi gëzu Allahun, në të njëjtën kohë kemi bëj ibadet, kemi bëj adhurim. Dhe nëse kemi ihlasin, sinqeritetin, atëherë janë disa punë tjera të rëndësishme që duhet me i krye për me na u përgjigj Allahun dohet në lutjet tona. E para prej këtyne punëve që janë të rëndësishme, e që shumë kush e neglizhon, është bamirësia ndaj prindve. Nuk ka punë mas sinceritetit i ihlasit, që i ndihman njeriut për me ju pranu dohet e ka Allahu, se sa bamirësia ndaj prindve. Nuk ka punë më të mirë, absolutisht nuk ka punë më të mirë. Hiç nuk ka punë më dashur tek Allahu, se sa me u bo i mirë me prindrit, se sa me u sill mirë me prindrit. Dhe sa e sa herë, e kemi thamë, po e themi dhe du të themi sigurisht, keni kujdes, o vlazën, një që ka i keni prind gjallë, që i keni nanat edhe babalaret, keni kujdes në raport me ta, edhe kur bisedoni me ta, edhe kur qeshni me ta, edhe kur rini me ta, edhe kur merni vendime me ta, asë njëherë mos bëni ndonje të qeshur, apo ndonje bised, apo ndonjë vendim ose merrni që bjen kundërshtim me prindrit e juaj. E kam fjalën për prindrit e vërtet që janë muslimanë, se ndoshta ka prind që më thon po shkojnë xhami thotë mos shka. Kjo bjen ndesh me dëshirën me vullnetin e Allahut, atëherë këtu nuk respektohet prindi. Po flas për prindrit të cilët vërtet e kanë kuptuar se çfarë do të jesh musliman jetën e kësaj bote. Pra, në çdo rrethon, çdo situatë do të më dëgjojë prindrit vetëm me përjashtim kur ata runa Zot në shtyjnë apo në nëzisin me bot gjënahe, edhe atër nuk i kundërshtojmë rept, po e bojmë një tërhjekje taktike dyqysh edhe largohemi vetëm e vetëm që mos me i mërzit ata. Andaj pra nëse dëshiren me gëzu Allah subhanahu wa ta'ala dhe me të pranu do atë lutje tua, gëzëj prindrit e tu. Gëzëj prindrit e tu. Dhe mos i hidhra, mos i mërzit asni here, mos ja ungrit zanin asni here, mos i shika mërëlt asni here. O vlazen, Allahu e ka urnue pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që mos më amrol fytyrën edhe atina që nuk shef. Ju e dini ka shkuar i verbrit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu në surën Abese e përmen Abese wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Pra e përmen këtë rast kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë duke bashkëbiseduar me një delegacion ka shkuar i verbër edhe ka ndërhyrë pejgamberi alaihi salatu wasallam nuk e ka shikuar me buzqeshe që shka qenë zakoni ti, tradita ti, po pak i më rolën, se kjo e ka pengun biset, Allahu ja tërhjeku vrejtjen. I tha pra, mos e shika mënyrë të mërëllët, mos e shika do të thëtë në atë mënyrë, ato që të ka orë ty, pra ato të verbrin. Paramendoj të verbrit, në ka urnu Allahu, me ja këthyje shikimin me buzqeshe. A i së në shëheq, që ka lidhe të ja i duke buzqesh, a si duke buzqesh, a i nuk të shef. E nëse ndaj të verbrit duhet me buzqesh e me pas ftyrën e hareshme, paramendoje që është duhet me pas ftyrën ndaj këtyre që të shohin, e paramendoje që është duhet me pas ftyrën ndaj prindve, nanës edhe babës. Çdo herë i disponum, çdo herë i gëzum, çdo herë i hareshëm, të paktën sa të rrish me ta. Sepse po kush zohet gëzimi i Allahut me gëzimin e prindve, edhe hidhrimi i Allahut me hidhrimin e prindve. Andaj lusim Allahun subhanahu wa taala që të na bën neve dhe juve prej atyre që i gëzojnë prindrit, prej atyre që i kënaqin prindrit, prej atyre që i dhon vullnet për jetë prindërve. Vllazën është interesant, mas dekes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë sahabët.
shokët e tij, ata kanë shoqëruar edhe për sëxhalli. Po mas sahabeve kanë ardhur gjenerata e dytë tabiind. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, nga shenjat e profecisë, pejgamberisë së tij, duke qenë gjallë, pa lind hiç njani, pa ardhur njani hiç këtë botë, ka lajmëruar i ka thonë Omerit, ka thonë do të vjen këtu te ju. Do me thonë haqj. Do të vjen këtu te ju, ka thonë. Uwejs ibn Amir. Një njëri me emnin, Uwejs ibn Amir. Uwejs i biri Amirit. Ka thonë vjen për viseve të larkëta të Jemenit. Edhe ka thonë nëse mund është me takuate, thuj let lutët për ty. Se doja tina nuk thejet mrapa. Subhanallah, po i thetë Omerit, i dytin list i përgzu me gjenet. Edhe mas një kohë, ka ndodhë takimi Omerit me Uwejs ibn Amirin. Po pse këtina ju kam pranu datë, edhe kërë lutë për dikën, qka? Allahu ja ka pranu e. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thetë, ka qenë shumë bamirës ndaj nanës e ti. Qash mirë i ka bo nanës, qash mirë i ka këshirë nanën, qash shumë i ka dashë nanën, që aj kërë lutë për dikën, doja ti në pranu me njëherë. Edhe mas shumë kohë, mas dhekes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Omeri është taku në haqë me ta, edhe i ka thonë, lutë për muë. Lutu për mua, për mos me zgjat tregimin, është lutaj për Omerin radhiyallahu anhu. Pra shkaku i përgjigjes ndaj të Uwejsit ka qenë se ka qenë shumë bamirës ndaj nanës së tij. Rasti tjetër, të gjithë e keni dëgjuar rastin e atyre të treve të cilët kanë udhëtuar, pastaj ka filluar një rrebesh i shiut me ra, edhe janë hyrë në një shpellë. Janë hyrë në një shpellë. Edhe prej shiu të madh kanë fillu gurt me rokullis. Edhe me ulqut e poshtë ka ra një gur i madh në derë shpelës, edhe ja u ka tërru krejt atyne. Edhe kur u nal shiu, ata kanë metë se gur i madh ja u ka zonë derën. Edhe kanë metë, atë s'ka pas mjetë elektronike me telefonu dikujt, apo me ishku dikujt mesaj, apo diçkat në gjajshme, kanë metë vetëm në mëshiren Allahot. Kur metën këta tre aty, edhe në tërë të plot, zditën që ka me bo, njënë i pejtyne tha, të fillojnë e tha me përmenë se cili ka një punë që e këna bon 100% për Allahun Gjellesha në hu, nështë ta guri, levizë dhe rëkulliset bjente e poshtë. E njëni prej atyne që i përmeni një punë të mirë, tha, o zotë jim, tha, one i kun pas ta prind të vjetër të shtymë në mosh, i kun pas edhe fmi të vogël, e kun pas edhe gruën, edhe one gjdo dit i kun lëshu e bagtin me kulot në për male, në për livadhe. Edhe një ditë e thot, në akshëm duke i këthy bagtin, kishë ratu një druj madhë në rrugë edhe kishë blokur rrugën. Thot edhe unë uvanova, nana dhe baba më kanë prit me shkun shpe. Pse? Se thot, gjdo herë kur shkëisha me bagti, i rahatëisha bagtin, i milësha, i dhe isha nanës me pi, masanina i dhe isha babes me pi, tamlin, qumshtin, masanina i dhe isha smive. E atë natët kur shkova, më ka prit nana, më ka prit baba, u vanova shumë, thët edhe i ka zonë gjumi. Po fëmija ishin me të qutë, edhe ka ishin se ishin unëtue. Thët o zëtë, thët, une e mora thët atë enën, e i mola dhe të mija, bagtin të me. Shkoa me adho nanës edhe babes për i këshyri flejtën. Fëmija po më rrinë knena, po më prekun, po më rrinë anash, po lipin me pi. Thët vallahi, o zëtë, thët, une gjumi nuk ja unëzira, për mos me shqetsua deri sa të qohen ata vetëm për hatrin tën. Edhe, thët, o zët, ti e din nëse në këte këmë bo, veç për ty, atëherë thët, largëve pa gurin, le të nëheni një fije e drites. Edhe, subhanallah, levizi guri. Edhe, u qelë pak e shpela, po, pastaj, edhe ata dytë shokët e ti, të regun të regimet e veta, që i kishin bo për hatër të Allahot, dhe kur i dytë i të regaj, u qelë edhe pak, kur i tretë i të regaj të regimin, u hapë krejt shpela dhe dulen. Kak si gjanësh, ka kësi mundësish, ka kësi rastesh, por a ka kësi burrash të cilët janë bamirës ndaj prindve të tyre, a ka kësi grash që bojnë bamirësi ndaj nanave dhe babalarve, Allahu na bof neve dhe juve prej atyre të cilët janë bamirësa ndaj prindve, sepse vërtet ata janë njerëzit ma meritor që na jemi këtu që ku jemi, që na kemi arrit ato që kemi arrit, ata janë sebepu, shkaku kryesor pas saktimit Allah subhanahu wa taala që ne të jemi në mesin e njerëzve. Allahu na ndihmoft, Allahu na udhëzoft, edhe me u përgjigj ndoa lutjet tona, Allahu na mundsoft,
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pastaj të ndëruar vëllezër, shkaku i dytë apo sebepi i dytë që të na përgjigjet Allahu në lutjet, në duat tona, janë punët vullnetare. Punët vullnetare. Si musliman, obligohemi me disa punë me i krye. Ato po i kryjmë, sepse ato janë obligim, ato i kemi farz me i krye. Siç është pesë kohët e namazit, siç është agjerimi, siç është zekati për ata që kanë pasuri, siç është haxhi për ata që kanë pasuri. Këto po i kryjmë, por janë disa punë vullnetare, të cilat nëse i kryjnë robi Allahut, aqë shumë e gëzanë Allahun subhanahu wa ta'ala, sa që Allahut ta'ala i përgjigjet në doat, në lutjet e ti. Dhe prej punëve vullnetare ka të shumëta. Prej punëve vullnetare ka të shumëta. Në radhët parë, vlazen, hynë namazet vullnetare. Dhe mos i leni anash namazet vullnetare, namazet na file, asë qysh do një quni, sunnet, na file, vullnetare, krejt me një emen mujna me i përmbledhë të gjitha këto. Këto e namazet që i dënë shumë Allah subhanahu wa ta'ala. Për ata edhe Allahu ta'ala në hadithin kutsi ka thonë, nuk afrohet robim të kune me diçka ma shumë, se sa me ato që ja kumbone farz. Me ato që i kumbo farz. Ato ma shumë din afrohet të ka Allah. Pastaj thëtë, vazhdan binawafin me punë vullnetare hatta e hibbe deri sa ta duhen ata. Pra bën kjo punë vullnetare, bën punë vullnetare, bën punë vullnetare e arrin shkallën e kujt? E atyre që i dan Allahu subhanahu wa taala, Allahu na bof neve dhe juve prej tyre. E tash me dasht Allahu çka bëhet? Allahu po thot. Dhe nëse one e duate, atëherë po thot jam veshë i ti me të cilin dëgjon. Syri i ti me të cilin shikon. Dora e ti me të cilin prek, kombe e ti me të cilin ec. Qëfar do të thot kjo? A ka mundësi Allahu mu bo këto veshë jonë? Allahu ka mundësi, po nuk bëhet. Po është për qëllim, nëse ti ke arrit atë shkallën që me dasht Allahu, veshë jetë ma nuk dëgjën haram. Syni jetë ma nuk shikon haram. Goja jote ma nuk flet haram. Dora jote ma nuk prek haram. Kombe jote nuk hapran, nuk ec ma në haram. Subhanallah. E në fund që thëtë Allahun këtë hadith kutësi, wala in se eleni le u ati jenne, e nëse këmë kërkan mudin, që kam lipën e i dha, po thëtë. Për shef, me punë na file, me punë vullnetare, e arrin qa shkallën, që po thëtë Allahu, nëse këmë kërkan diçka të kune, unë e i dha. Wala, edhe po thëtë, edhe tjetra përveç kësajna, edhe në qoftë se kërkan mbrojtje, për me mbrojt prej dikojna, le u i dhenme, edhe ka me mbrojt. Vëllaj, kemi nevoj edhe për të parën, edhe për dytën, edhe për shumë të tjera. Allah e na bof prej atyne. Andaj vlazen, mos i neglizhani namazet vullnetare, mos i neglizhani ndihmat vullnetare, se zekatin e kemi bësh farz, po kemi sadaka, po afrohet muj rahmetit, muj i bereqetit, muj i ndihmave të mdhaja, duhet me qenë matë kujdeshëm. Në këtë muaj që po vjen, sidomos me namazet tona, por ata është ligjësuar edhe namazi i taravive, mos e neglizhani. Falni vllazni se ka më të gjetë një rekat të dy taravi. Vallai ka më të gjetë edhe një rekat të vitër që e ke fal. Edhe dy rekate të salatit duha, a dy rekate të abdesit, a të hjetën me zidit ka më të gjetë ditën e gjykimit. Se shumë dy vjetër po na pyesin neve, po thot, unë kur kam qenë rrisje në fare, kur kam qenë ushtar, dy vjet që jam fale këtë, ku ta diunë, a më janë nistash me i bë kaza, me i zavendësuar. Jo vllazni. Në hadithin e vërtet ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjaja e parë që do të pyetet robi musliman, njeriu musliman ditën e gjykimit është për namazin e tij. Nëse namazin e kanë rregull mirë, nëse nuk e kanë rregull namazin, po thëtë pejgamberi alayhis salam, Allahu ju thëtë engjëjve me laqeve, shikon ja robit tim, a ka namaze vullnetare, na file. Nëse ka, thëtë plëtsënja të farzët me na file. Plëtsënja, andaj falni, thëtë muni, namaze sënete, namaze na file. Allahu në letësoft, në mundësoft, neve dhe juve. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bën prej atyre vullnetarve.
prej atyre të cilët garojnë në punë të mira të mbara, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, dhe kështu gara në punë të mira garani, po thot Allahu subhanahu wa taala. Allahu na ndihmoft, Allahu na udhëzoft, edhe me arrit muajin e bekuar, muajin e madh të mëshirës së madhe, muajin e rahmetit, muajin Ramazan, Allahu na mundsoft. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله